Jahtin tim luksoz nuk e lejojnë të ankorohet. Modelja njohur shqiptare me famë botërore shpërthen e revoltuar. Ju bëj thirrje të gjithë qytetarëve të vendit tonë të... Si çdo vit e Mina Çumulaj dhe familja e saj nisin pushimet verore me jaht në të cilën udhëtoi në vende të ndryshme bregdetare në Mal të Zi. Por modelja shqiptare ka mësuar se jahti me cilin ajo po udhëton nuk lejohet të kalojë në ulqin dhe kjo e ka nervozuar shumë. Nëpërmjet disa postimeve në Insta Story e Mina thekson se ky është një diskriminim që i bëhet ulqinit, ku jetojnë shumë shqiptar duke penguar mundësinë e shfrytëzimit të vijës së tij bregdetare për t'u zhvilluar më shumë. A e keni pyetur veten pse ka kaq shumë jahte të mëdhej në gjithë vijën bregdetare të Malit të Zi përveç se në Ulqin? Tani mësova se agjensit ju thon kapitenve se nuk lejohet të ankorojnë në Ulqin. Nuk kanë leje. Kështu, faji kujt është? A është ky një ligj apo agjensitë e jahteve kanë futur në listë zez Ulqinin? Do arrin në krye të kësaj çështje, sepse nuk është e drejtë dhe nuk është korrekte. Pse nuk mund të ankorojë jahtin tim në Ulqin? Dhe për ju që thoni Vov, çfarë probleme shke? Më besoni, ky është problemi juaj më shumë se imi. Unë jam këtu për 1 deri në 2 muaj dhe pastaj vazhdoj jetën time. Por për dashurinë që kam për vendin tim dhe për njerëzit e mi, nuk do të hesht. Nëse ju heshtni dhe nuk flisni, do të thotë se gjithë bizneset e turizmit do të shkojnë në bregdetin verior, ndërsa ju në Ulqin nuk do të merrni asgjë. Kështu që vazhdoni heshtni dhe qëndroni siç keni qenë 20 vite më parë, shkroi Çumulej.